Edisona, të përshëndes, kush janë dy të rinjtë të cilët lëviznin me një armë Kalashnikov në qytetin Elbasanit, çfarë përfaqësojnë ata? Të përshëndes, Fabiola, bëhet fjalë për dy të rinjtë të arrestuar në kuadër të operacionit Indicje. Përkatësisht të shtetasi Aurel Kaçaniku, 32 vjeç, i cili ishte drejtuesi i mjetit që u ndalua nga policia, dhe shtetasi tjetër i cili udhëtonte pasagjer në këtë automjet, 30 vjeçari Renaldo Sadushi. Referuar informacioneve zyrtare që ka dhënë policia e Elbasanit, rezultojnë se të dy këta persona janë me precedent të mëparshëm penal. Saktësisht të shtetasi Aurel Kaçaniku, 32 vjeçari. Këto janë pamjet që po transmetojmë nga momenti i shoqërimit të dy personave pas arrestimit të tyre drejt komisariatit të policisë Elbasanit. Janë armët të cilët u janë sekuestruar teksa ato po lëviznin me tom me automjetin e tyre. Bëhet fjalë për Aurel Kaçanikun dhe Renaldo Sadushi. Ja momenti që ata po drejtohen drejt para burgimit, Edisona. Po, Fabiol, kërkojmë ndjes për shkëputja, si që po thoja, bëhet fjalë për të dy personat të cilët janë me precedent të mëparshëm penal, dhe saktësisht të shtetasi 32 vjeç Aurel Kaçaniku rezulton se ka qenë i dënuar më parë në shtetin Gjerman, ndërsa shtetasi tjetër 30 vjeçari Renaldo Sadushi rezulton me precedent të mëparshëm penal për plagosje si dhe kundërshtim të punonjësve të policisë. Të dy këta shtetas kanë qenë duke udhëtuar me një automjet në lagjen Skënderbej të Elbasanit, saktësisht në rrugën Ilias Kosova, dhe ka qenë grupi i posaçëm i forcave operacionale të policisë Elbasanit në bashkëpunim me seksionin e hetimit kundër lëndëve narkotike dhe në bashkëpunim gjithashtu me prokurorinë e Elbasanit, të cilët pas marrjes së informacioneve dhe një hetimi proaktiv ndaj lëvizjes së këtyre personave, ka ndaluar automjetin e tyre dhe me njëherë ka ushtruar kontrol. Dhe si pasoj e kontrolit që forcat e policisë ushtrua ndaj automjetit me të cilin udhëtonin dy të rinjtë, është bërë mundur gjetja e një arme tip Kalashnikov si dhe municion luftarak, të cilat ishin vendosur poshtë ndiljes së pasagjerit. Me njëherë policia ka bërë arrestimin në flagrancë të dy personave dhe i ka shoqëruar ata pran ambienteve të komisariatit të policisë Elbasanit, ndërkohë që gjithashtu është bërë i mundur sekuestrimi i armës së zjarrit, municionit luftarak, por gjithashtu edhe automjetit me të cilin udhëtonin këta dy shtetas. Tashmë prokuroria Elbasanit ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave të kësaj ngjarjeje, e cila mund të quhet një sukses për policinë e Elbasanit që ka arritur t'i ndaloj dhe t'i arrestoj këta dy shtetas që e rithekësojmë edhe njëherë janë me precedent të mëparshëm penal. Mirë, Edisona, të falenderoj për informacionet.